Masat parandaluese për të penguar për hapjen e COVID-19 në vendin tonë janë përshkazuar, ndërsa ndërgjithësimi në radhët e qytetarëve mbetet në nivelin mesatar. Për mikrofonin e Adrianet, intelektuali dursak Shpend Topollaj shprehet se mbajtja nën kontroll është një domosdoshmëri në situatën e pazakon të krijuar. Masat nëpërmjet detyrimit në këto kushte janë efikase, thekson ai. Janë plotësisht të nevojshme për faktin e thjesht se situata paraqitet shumë serioze. Pavarësisht se ne të pamësuar me këto pandemirat, na bëjnë qikë si përshtypje. Por është e vetëmja masë efikase, shtrëngesa, në përmjet detyrimit, njerëzit do të disiplinohen, do të binden dhe do të zbatojnë ato regullat të domosdoshme për ta kaluar me sa më pak dhimbje këtë situatë, të pazakontë dhe krejt të panjohur. Në këndvështrimin e shkrimtarit, kjo periudhë e vështirë do të kaloj, por nga në tjetër, mungesa besimit dhe shikimi i dyshimit kundrejt njëri tjetrit janë episode që do të jetojnë gjatë në kujtesën e gjithë së cilit.